Shikoni sa bukur, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, kush nuk mëshiron, nuk mëshirohet. Do me thënë, kush nuk tregon mëshirë ndaj krijesave të Zotit, në tokën e Zotit, nuk ka për të fituar mëshirën e Allahut Dhul Xhelal. Andaj, si ka mundësi që ne të tregohemi kaq të pakujdesshëm ndaj të moshuarve? Si ka mundësi që ne të tregojmë jo respekt ndaj atyre që dhanë çdo gjë, vetëm e vetëm që ne të kemi një jetë më të mirë dhe të jemi më rahat? Prandaj, i dashur i vlla, dua të të përkujtoj ti dhe veten time, se ai burr i lodhur në shtëpinë tënde, të cilit i dridhen duart teksa e merr gotën nga tavolina, ose ndodh që të qëndroj me orë të tëra në banjo, duke u kollitur nga sëmundjet që e kanë rënduar, ose ajo nën të cilës i merret frima teksa ngjitet në shkallët e shtëpisë, ose ndodh që gjatë tërë natës të qëndroj pa gjumë nga sëmundjet që ja kanë rënduar jetën dhe e kanë lodhur. Këta nuk janë të përjetshëm. Një ditë ata do të ndahen nga ne. Dhe në momentin kur ne shumë shpejt kemi për të kaluar nga dera e pleqërisë, do ta kuptojmë, por do të jetë shumë vonë sa e nevojshme ka qenë që ne të jemi të kujdesshëm ndaj tyre. Sa e nevojshme ka qenë që ne të qëndrojmë afër tyre. Sa e nevojshme ka qenë që ne të mos i lëm vet ata. Sa e nevojshme ka qenë që ne t'ju dëgjojmë hallet atyre. Sa e nevojshme ka qenë që ne t'ju shërbejmë në formën më të bukur të mundshme. Nuk them në formën siç ata na kanë shërbyer neve kur kemi qenë të vogël, po të paktën të kujdesemi ashtu siç t'ju lehtësonim të paktën ditët e pleqërisë, se janë të lodhshme. Ata kanë nevojë shumë për të qenë shoqërinë e fëmijëve të tyre, për të qenë shoqërinë e nipave dhe mbesave. Të nderuar dhe të dashur vëllezër, kjo shoqëri është sprovuar duke u kujdesur për të ndërtuar shtëpi luksoze, shtëpi të mëdha, por nuk gjen një dhomë të vetme me kushtet më të mira për të ndarë për më të dashurit e tyre, për prindrit e tyre. Sot jemi të sprovuar me një shoqëri që ka ndërtuar kuzhina të bukura, të mira, të shtrejta, mirë po në tavolinat e ushqimit nuk i gjen të moshuarit. Të moshuarve, pleqve, ju a kanë darë lugët, ju a kanë darë ushqimin, ju a kanë darë pjatat, i kanë darë nga tavolina, i kanë darë nga sofra, dhe i kanë lënë të vetëm në dhomat e tyre dhe kanë haruar kur për herë të fundit kanë hyrë brenda për të vizituar. Andaj, wallahin dhe billahin, nuk ka për të gëzuar askush atë shtëpi, sa do të mirë që e ka bërë, sa do shumë që ka investuar, në qoftë se nuk ka investuar për të qenë i mëshirshëm ndaj pleqve, ndaj të moshuarve. Po nuk është në rregull, të nderuar vëllezër. Rastësisht ndodha në një rast vdekje në qytetin tonë dhe duheshte që ta nxjerrim kufomën nga një podrum për ta dërguar në sallon, cilin sallon vetë Zoti e din kur ka hyrë plaku derisa ka qenë i shëndosh. 5 burra, 6 burra u lodhëm derisa e nxorën. Nga një vend jashtëzakonisht me kushte shumë të këqija dhe me erë shumë të rëndë. Dhe pyeta, a thu çfarë pas ka kërkuar në këtë vend, që këtu pas ka ndruar jetë? Nuk mora përgjigje. Mirë po më vonë dikush nga të afërmit më tregoi se ditët e fundit të jetës së tij, pleqërinë e pas ka kaluar në atë vend. E po, çfarë shpirti, çfarë zemre mund të ketë një djalë që babën e ka lënë në pleqëri në një vend të tillë dhe të mos kujdeset për gjendjen e tij dhe për shëndetin e tij. Pastaj, këtij ti thuar se është muslimana. E jo rastësisht, tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, nuk është prej nesh. Shikoni, kjo është shumë e rëndë.
Dhe nga kjo, dhe ndaj kësaj duhet jemi shumë të kujdesshëm. Nuk është prej nesh, pra nuk është musliman, ai i cili nuk i mëshiron fëmijët dhe nuk i respekton pleqët. Mos respektimi i pleqëve është dëshmi se ti nuk je nga radhët e muslimanëve. Muslimani duhet ketë kujdes shumë të veçantë për t'ia lehtësuar dhimbjet, mundimet e pleqërisë, prindërve dhe të moshuarve në përgjithësi. A mund t'i thuash musliman një njeriut, qoftë burrë ose grua, që në momentin kur hin baba dhe nëna nga dera, të mos e lëviz vendin, të mos i bëj një vend babës ose nënës, ose a mund t'i thuash se është musliman një të riut i cili shese nga dera e lokalit një kafeje ose në autobus ngjitet një i moshuar, të mos i bëj vend, qëndroj rahat me telefon në dorë, të mos e prish qetësinë e tij dhe të mos e ketë as pak dert se është duke qëndruar në këmbë një i moshuar, të cilit i dhëmbin këmbët dhe ka shumë smundje të tjera. Thuar se jam në rrugën e pejgamberit alayhis salam, unë ndjeki sunetin e pejgamberit alayhis salam dhe të kesh këtë sjellje është e pamundshme. Pejgamberi alayhis salatu wassalam kishte sjellje të veçantë kur ishte në pyetje i moshuari, kur ishin në pyetje më të vjetrit. Kur e pranoi Islamin baba i Ebu Bekrit, nga gëzimi i madh Ebu Bekri e mori babën e tij dhe e dërgoi tek pejgamberi alayhis salam për dëshmuar dëshminë e shahadetit. Çfarë i tha pejgamberi alayhis salam Ebu Bekrit? Tha, pse nuk na thire që ne të vim tek ju, që ne të vim tek baba jot? Pse e ke lodhur këtë moshuar që të vije deri këtu? Edhe pse niyeti ishte i mirë, edhe pse këtë e bëri nga gëzimi Ebu Bekri, por pejgamberi alayhis salam e qortojnë kuptimin e asaj se e ke lodhur, është dashur që neve të na thrasësh dhe ne të vim tek shtëpia dhe atje ta thonë të dëshminë e shahadetit. Andaj, të nderuar dhe të dashur vëllezër, kujdesuni për të moshuarit. Nëse dëshironi t'i gëzoni shtëpitë e juaja, nëse dëshironi që të gëzojni nesër me fëmijët e juaj, mundoni që t'jepni shembull të mirë për fëmijët e juaj. Dikur një prindrit që e kishte gjallë babën, një burrit, gruaja ja kishte mbushur mendjen se është mirë që t'ja rregullojmë garazhën, vendin ku e mbajmë veturën babës, sepse e ka rrafsh për të hyrë se e shoh që lodhet duke u ngjitur në shkallët e shtëpisë. Por se qëllimi nuk ishte këtu. Qëllimi i gruas ishte që të nxjerrë babën atë burr të lodhur plak nga shtëpia, se i pengonte, nuk kishte mundësi që t'i sheh filmat rahat, nuk kishte mundësi që të pi kafen me shoqet rahat dhe të përgojoj. Dhe burrit ja mbushi mendjen. E rregulluan garazhën duke ndar një krevat, një gotë, një pjatë, një lukë dhe i dërgonin ushqim kur kujtoheshin për ata. Pas një kohe ndroi jetë ki. Dhe siç thash, këta nuk janë të përjetshëm. Një ditë do të ndahen nga ne. Mirë po, djali i vogël i tyre e kishte incizuar mirë këtë situatë, këtë pjesë të jetës së tyre. Dhe në momentin kur vdiq, ata u angazhuan bashkarisht, burr dhe grua, për ta pastruar garazhën që tani ta shtin makinën brenda. Dhe duke e pastruar, djali i vogël, pase çdo gjë që ishte brenda, ata e hudhnin. Shkoi dhe e mori një lukë dhe nuk e lëshonte nga dora, nuk ju a jepte. Në momentin kur ata insistuan që ta marrin me dhunë, me zort, ai filloi të qaj. E pyeti baba, tha, biri im, pse je duke qajtur? Kemi plot lukë. Tha, o bab, po qaj, tha, se kur do të vije koha
dhe ku do të bëhesh ti si baba gjysh, baba jot, qëndroj jetë, ku do të gjej unë luk, ku do të gjej unë vend për me dhënë ti, ku do të gjej unë vend për të strehuar ti. Prandaj nuk kam dëshirë që ti hudhni gjitha këto. Atëherë e kuptoj baba se atë çfarë ja kishte bërë babait të ti, shumë shpejt djali i ti ka për t'ja bërë ati. Por kjo në këtë dunja, ne shumë mirë e dim se çdo gjë ka për t'u kthyer në jetën e kësaj dunjaje. Mirë po, s'është problem çfarë të kthehet në këtë dunja. Tek Allahu Dhul Xhelal. Tek Allahu si do të përgjigjesh. Në momentin kur ka pasur nevojë i moshuari për t'u kënaqur me fëmijët, me nipat dhe me mbesat, çfarë bëre me ta? Andaj duhet jemi të kujdesshëm.